Nostradamusi polak paralajmëron se diçka e keqe po vjen. Edhe para fundit të vitit, bota do të hyjë në kohë të errëta. Para se të vijë viti 2026, bota do të dëshmojë diçka që do t'i lërë vendet dhe popujt pa fjalë. Në prag të vitit 2026, shumë parashikues të së ardhmes bëjnë parashikimet e tyre afatgjata. Kurse Krzysztof Jakowski, parashikuesi popullor i Polonisë, nuk po ngutet. Ai deklaron se, para se të vijë viti 2026, bota do të dëshmojë diçka që do t'i lërë vendet dhe popujt pa fjalë. Për të përshkruar situatën e afërt, Krzysztof përdor fjalën balagan, një fjalë që do të thotë se do të ketë një lloj kaosi, një gjendje çrregullimi që do të pushtojë të gjithë botën. Sistemi financiar ose do të shembet ose do të fillojë të shembet dhe në këtë kontekst, do të zhvillohet lufta e tretë botërore, ose më saktë, një episod i ri i saj që do i kap të gjithë në befasi. Parashikimi i Krzysztof është ky. E gjithë kjo duket shumë e çuditshme. Nuk e di nëse do të ndodh pak më vonë apo së shpejti, por kam një parandjenjë se Amerika do të fillojë të bëjë presion mbi disa vende të vogla që të marrin disa vendime. Për secilin prej këtyre vendeve, ky do të jetë një akt kapitullimi pa luftë. Amerika do të sillet shumë çuditshëm. Do të jap urdhra, do të kërcënojë të pushtojë dhe do të kërkojë nënshtrim. Kjo do të ndodhë në shumë pjesë të botës. Dhe përfundimisht, Amerika do të fillojë madje një luftë me një nga vendet kokëforta. Polonia gjithashtu do të jetë mjaft e shqetësuar. Njerëzit do të fillojnë të kalojnë në panik. Do të blejnë produkte për të patur rezerva për atë që vjen. Nuk jam ekspert në financë dhe kjo nuk është këshill financiare. Por që tani e tutje, përpiquni t'i shpenzoni kursimet tuaja me mençuri. Diçka financiare po vjen. Dhe një luftë e re është tashmë në horizont. Kështu që fundi i vitit do të jetë mjaft dramatik. Cila është intuita dhe parashikimi i tij për kaosin e madh? Për çfarë lufte flet? Çfarë ngjarjesh të këqija ekonomike vijnë? Ai mund të thotë me siguri se për rreth 2 ose 3 javë prej së mërkurës së djeshme, 11 dhjetor, ai ndjen se diçka e keqe po vjen. Diçka shumë e keqe do të ndodhë, jo vetëm në Poloni, por në të gjithë botën. Nuk dua të përqendrohem në afate kohore dhe data. Nuk mund të shoh data, thot ai. Por thjesht ndjej fizikisht se po i afrohemi një kaosi të madh në të gjithë botën. Do të shpërthej një luftë tjetër, siç ju kam paralajmëruar shumë herë, por do të jetë jo sistematike, me sa duket e shkëputur nga skena dhe konteksti aktual botëror. Gjithçka do të jetë aq e çuditshme, sa njerëzit do të thonë. Nuk kuptojmë asgjë nga këto që po ndodhin. Kjo është arsyeja pse po them se nuk do të ketë ty me flak në gjysmën e Polonisë, apo në ndonjë vend tjetër. Do të ketë vetëm një lloj kaosi global. Dhe meqense se nuk jam këshilltar ekonomik apo ndonjë lloj eksperti, jam thjesht dikush që ju përcjell vizionet e mia. Ndaj po them, kaosi tashmë po vjen dhe le të jemi të paktën të përgatitur për atë që vjen. Mast Channel. Please subscribe.